Prej vite shmbetjet urbane hidhen në shtretrit e përrinjve, pasi mungojnë kontejnerët në zonat rurale Gjirokastrës. Me kamera në Report Televizion, sillin problematikën e ndotjes në fshatrat Karjan e Kaloz, pjesë e njësisë Lungjëri. Administratori i komunës dërgon ata djem çdo 10 ditë, vini djegin plerat, edhe ikin ata i djegin edhe hedhin për dita prap fshatarët. Po të kjenë dy kosha aty, apo tre, apo një, nuk do të hedhin këtu, këtu kalojnë lopet, dhe kalojnë dhen, dhe kalojnë dhit. I hedhin që këtu e ndër i ati po ujim let me doraçka, se më i kam këtu të shtëpia more djallë, edhe qërë të bëjnë. Janë nga këtu plërat janë, pëse s'janë dhe në Greqi? Ja këto, shtetit të vërdorë more djallë. Drejtori i shërbimeve publike në bashkinë e Gjirokastrës, Astrid Kore, pranon problematikën, por nga na tjetër kërkon bashkëpunimin e banorve për të mbajtur pastër mjedisin. Njësia administrative Lazarat duhet të thëmë që në masën më të madhe ne operojmë me kontenierë dhe me mjetë, dhe njësia administrative Lungjëri, e cila është në masën 80% me kontenierë, pasta kemi njësin administrative Cepo dhe Odrije, të cilat ka nevoj për kompletim të mëtejshme. Bashkë me ndimin e komunitetit kuptohet, kjo është një punë që nuk bëhet pa ndimin e komunitetit, pa ndërgjegjësimin e tyre. Shpresojmë që dhe me zonat rurale të jemi 100%, ashtu si që jemi në njësin administrative Gjirokastër, me fjalë bashkin Gjirokastër, që operojmë 100% me mjetet teknologjike dhe me kontenierë në çdo cep të Gjirokastrës. Investimet mungojnë edhe në periferi të Lezhës, ku rreth 500 banorë të zonës industriale jetojnë mes ujrave të zeza dhe pirgjeve me mbeturina. Rruga që lidh lagjen Skënderbeg me qendrën e qytetit, vetëm 2 kilometra, ka psuar dëmtime dhe ujrat e zeza kanë dalë në sipërfaqe. Gropa vendis, kujto kush me bë as asfalt, as me shtru, as me mosh gropat. Da shikoni vetë ju, si dalin ujrat e zeza mes rrugës. Pusetet me ka pau këtë hapun. Ba gomina, prishpatla, gjana, grushta, gjana, këtu në shkun lekë vetëm servise. Tu së di, a ka në i kryetar bashkije, ka në gjana, nuk e di. Ash investu të shpet. Ska 5-6 vjetë dhe të më lutë dhe ka të bërë këtë rrugë. Një rrugë krejtë e bukur, krejtë e mirë. Po u bërë fabrika zorëve, kjo hekrave. No, prish komplet rrugë. Ishte krejtë mirë. Bashkia Lezhë bën me dije se sa vë të zbatohet projekti kanalizimeve në të gjithë qytetin, do të ndryhet në rehabilitimin e plot të infrastrukturës së kësaj lagjeje.